Kolegja Elona Gjylmi ka ndjekur seancën e sotme parlamentare gjatë së cilës u votua dhe u betua edhe krye prokurori i ri i vendit, zoti Olsian Çela. Ne do të lidhemi me Elonën. Atëherë, Elona, ishte një votim i qetë ky i sotmi, ndryshe nga ai i dy viteve më parë kur u betua Arta Marku. Si ka qenë marrëdhënia e Arta Markut gjatë këtyre dy viteve me maxhorancën socialiste, e cila kujtojmë edhe një herë që ditën e sotme në sallën e parlamentit i ka dhënë vetëm 11 vota. Ka pasur her pas here kritika ndaj saj nga zëra që njihen si kundërshtar për mënyrën se si po bëhet politika në kuadër të reformës në drejtësi. Zoti Xhafaj disa here ka kritikuar nga Komisioni i Ligjeve apo dhe Salla e Seancave Plenare ku zonja Marku prezantonte raportin e saj vjetor të punës. Por një vit më parë ka qenë zoti Ruçi, i cili ka quajtur si një institucion korrekt, institucionin e prokurorit të përgjithshëm në raportime dhe përgjegjësinë që ai kishte kundrejt institucionit të kuvendit ndryshe nga shumë të tjerë. Por me sa duket zonja Marku, rivalitetin me zotin Çela e ka ndjerë që në fillim që kur ai nuk e kishte njoftuar ende kandidaturën për prokuror të përgjithshëm. Kujtojmë që marrëdhënia e tyre ka qenë shpesh herë tensionuar, madje zoti Çela u dërgua në Berat dhe atëherë ky veprim u quajt si politik dhe si një lëvizje që zonja Marku e bënte për ta larguar atë nga kandidimi për prokuror të përgjithshëm. Në fakt, kolegja Llabani ka përgatitur një përmbledhje të backgroundit të zotit Çela dhe kush është pikërisht prokurori i çështjeve të nxehta. Ju ta ndiqni. I pari që dorëzoi kandidaturën për postën e prokurorit përgjithshëm ishte prokurori i krimeve të rënda, Olsian Çela, një prej prokurorëve që u zhvendos në Berat me urdhër të kryeprokurorit së përkohshme, Arta Marku, gjatë vjeshtës së vitit 2018, ku ka bërë një karrierë që prej 2004-s. Ambicia e prokurorit të krimeve të rënda Olsian Çela, gjithashtu ish kryeprokurori i krimeve të rënda, si edhe ekspert i reformës në drejtësi, u kuptua nga sulmet e prokurorës së përgjithshme të përkohshme Arta Marku. Si dhe të bindë një opinionin publik, se ky është një organ kushtetus, është një organ hetimi dhe jo një supermarket ku çdo gjë ka çmim. Si një nga rivalet e saj, pretendenti për stafetën e prokurorisë së përgjithshme me mandat 7 vjeçar pas ndryshimeve kushtetuese. Olsian Çela, me një kurrikulum të pasur, si dhe një nga prokurorët që jetoi vrasjen tek kartodromi, laboratorin e Xhibrakës, apo edhe grabitjen e Rinasit, doli hapur në garë, duke dorëzuar civin 10 ditë larg mbylljes së afatit të caktuar për konkurim. Keni dëgjuar në një rast ku përveç ashpërsimit të dënimeve të ketë në një politik tjetër penale në Republikën e Shqipërisë? Gjatë prezantimit të platformës, Çela tha se prokuroria ndodhet në një fazë të transformimit të thellë dhe se prokurorët duhet jenë të përgjegjshëm. Për kë e keni fjalën dhe mendoni që forcat politike... Forcat centrifugale janë lidhen me prokurorët, nuk lidhen me politikën. Elona, cilat kanë qenë reagimet e para për emrin e Olsian Çelajt, kryesisht nga opozita? Ka qenë sekretari për çështjet ligjore Vjol, zoti Çlirim Gjata, i cili e ka vlerësuar, duhet thënë, përzgjedhjen e zotit Çela, duke thënë se u bë si u bë, po të paktën nuk krye, duke i quajtur tashmë organin e akuzës, prokurorinë e përgjithshme me zotin Çela në krye, si të parë institucion që është i rregullt sipas reformës në drejtësi. Në një postim të gjatë në Facebook, zoti Gjata akuzon në zonjën Marku për shkelje të shumta në krye të organit të akuzës, duke zhvendosur dhe prokurorë që ishin emëruar me dekret presidenti dhe duke thënë se zonja Marku përdor deri në fund nga maxhoranca. Por gjithashtu kemi pasur dhe reagim nga zyra e Bashkimit Evropian, e cila e vlerësoi këtë përzgjedhje dhe tha se tashmë puna për reformën në drejtësi vazhdon. Ndërkohë, Elona, ka pasur diskutime për kandidaturat para momentit të votimit në parlament për prokurorin e ri të përgjithshëm? Jo, Vjol, çështja në seancë plenare u fokusua totalisht tek tërmeti, por deputet të ndryshëm të opozitës kërkuan një hetim të plot për sa i përket lejeve të ndërtimit dhe abuzimeve që kryebashkiakët mund të kenë kryer në qytetet e prekura nga tërmeti. Dhe vetë zoti Rama në fjalën e tij në fund të seancës pak para votimit u ndal gjatë tek ajo që prokuroria po bën me dosjet që janë marrë nga bashkitë e prekura. Unë ftoj të ndiqni një fragment nga fjala e zotit Rama. Shihen provat. Cila prova po shihen? Po pastrohet, po pastrohen gërmadha në durrës se po fshihen provat.
E keni gabim shumë. Është fotografuar gjithçka. Është fotografuar kur ka ndodhur. Më një herë. Është fotografuar gjatë procesit. Është fotografuar edhe mbrapa dhe aty ku janë pastruar janë marrë edhe kampionët e betonit, të tullave e të gjitha me radhë që merren për këto raste dhe po bëjnë dosit gati. Por e sigurt është që të gjitha ndërtimet e jo ato të shëmbura, po edhe ato që janë për riparim janë në proces hetimi. Ditë nat, jo tani, ditë nat që nga ora e parë drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit ka angazhuar grupin e posaçëm të policisë kriminale për të filluar me një herë mbledhjen e provave. Faleminderit zoti. Ne ishim me kolegen Elona Gjylmi, të falenderoj për informacionet.